Rritja e taksis për biznesin prodhues me 30% nga ana e bashkisë të dursit konsiderohet jo produktive nga dhoma e trektis dhe industris. Në një intervjist për radio-televizionin Adrianet, kretar i dhomës e trektis dhe industris në durës Andrea Gjavara, shprehet kundë rritjes është dolloj takse, kresish për biznesin prodhues. Si pas ti në një situatë krize në të cilën ndodhet biznesi, rritja e taksave ndikon negativisht në zhvidhimin e aktivitetit nga ana e si për marsve. Qëndrimi i lomës trektisë nda i rritjes taxës është kunder rritjes është do të taxës përshdorësën që në shfarë do mënyrën që është direkte ose indirekte. Kjo tendencë për të rritur këtë do të taxët, në të rritur është tendencë e të majtës, më duket jo produktive. Ne, si lomë trektie, jemi me biznesin që më ndonë se më shumë para duhet i te projnë biznesit dhe jo më shumë parat t'i kalojnë arkës shtetit. Biznesi i përdor më me një kërqirë lojtë parat, se sa shtetit. Gjatë fushatës elektorale, Kryeministri Rama premtoj taksa zero për këto kategori biznesesh, ndërsa rritja e tyre mbi 10% nga, nga e bashkis prek interesin e biznesit. Si pas gjavarës, ruajtja e sistemi të taksave të vendosura nga qeveria më pashme, ka ndikuar në thithje në investitorve në vëndin tonë, për shkak të sistemit fiskal të favorshëm. Ndërko, rritja e taksave do të ndikojë negativisht. Në shofim interesin e shofim interesin e zhvillimit ekonomik të vëndit në rritjen e sistemit të takse që ishte. Shqipria ishte gjithashtu atraktiv, vënd atraktiv për investitorët të huaj, që janë para që flukse para që vinë nga eshte dhe vinë në ndim të zhvillimit, sepse kishte një sistem fiskal me nivel të ullët të taksa e sheshtë dhe jetë Pak në si për paketon fiskale, Gjavara shprej dhe për mënyrën e diskutimit të saj me grupet e interesit, pasi si pas ti nuk janë marë parasysh kërkesat e biznesit nga administrata e bashkis. Dialoget bënë ba sa për performë, sepse si nuk del një kompromis në këtë dialog, po del ajo që du me bata. Sa arrit në kompromis me disë dy palve, do të përfil dhe interesat e bashkisë që do të arktoj, kjo të rrish parat në dispozicion të investimeve publike dhe sociale, naturisht, por edhe interesi i biznesin, Paketa fiskale për vitin 2014, e cila rrit taksat e biznesit prodhues me 30%, ndërsa anti trektues me 10%, umiratua në mbledhje në radhës të kshit bashkjak durës. Rritja e taksave në një koqë që qeveria i dytyrojt biznesit me miliona euro në këto momente, jo vetëm nuk konsiderojt e ndërshme nga përfajsuesit e biznesit, por ndikon direkt në rritjen e kostove të tyre.